Falënderit. Përveç numrit të shkollave të dëmtuara që raportoi ministrja paraprakisht, ne kemi bërë edhe koordinimin e mbledhjes së gjitha dhënave për dëmtimet e mundshme në shkolla, edhe nga inxhinierët e tjerë si dhe nga inxhinierët e bashkisë, kështu që kemi një numër tjetër që dua ta raportoj. Në qarkun Durrës janë 16 objekte shkollore dhe kopshte, të cilat janë ose të dëmtuara rënd ose të dëmtuara më leht, por që kanë nevojë për riparime dhe nuk mund të hapen. Në qarkun Tiranë janë 23 shkolla të dëmtuara më rënd apo edhe pak më leht, por që nuk mund të rihapen më njëherë, dhe në qarkun Lezhë janë 10 shkolla, 3 të dëmtuara më rënd dhe 7 pak më leht, por që nuk mund të rihapen më njëherë. Dhe në qarkun Elbasan kemi edhe 3 shkolla të tjera, të cilat janë të dëmtuara më rënd apo më leht, por nuk mund të rihapen më njëherë. Dua të theksoj që dëmtimet në Tiranë, Lezhë dhe Elbasan nuk janë të nivelit të dëmtimeve në Durrës, por sidoqoftë ka nevojë për pak kohë për të riparuar këto shkolla. Dhe përtej këtyre ka edhe 10 shkolla të tjera me dëmtime shumë të lehta, plasaritje suvaje dhe të tjera, të cilat me lehtësi të madhe sanohen dhe nuk paraqesin asnjë rrezik për nxënësit. Mënyra se si kemi ecur për identifikimin e shkollave është që në datë 26 nëntor të gjithë drejtorët e shkollave dhe drejtorët e zyreve arsimore kanë identifikuar numrin e shkollave të cilat kanë patur kanë paraqitur ndonjë shqetësim. Me datë 27 nëntor, Instituti i Ndërtimit me inxhinierët e Republikës së Shqipërisë kanë bërë gjitha inspektimet në zonën e Durrësit. Me datë 28 dhe 29 janë bashkëngjitur inxhinierët nga Kosova dhe kanë bërë inspektime dhe në qarqet e tjera, duke përfshirë bashkinë Tiranë, Lezhë, Elbasan, por edhe më gjërë, ku kemi patur shqetësime si Vlorë, po që nuk kanë gjetur ndonjë problem. Dhe me datë 30 nëntor kemi bërë një analizë të detajuar të gjitha të dhënave që i kemi marrë nga tereni dhe kjo është bilanci. Detajet për gjitha këto do japë një konferencë më të zgjuruar për shtyp që a ditës sot. Do flasim edhe për listën e mbrore të shkollave, por nuk duat të zgjatëm këtu. Duat të nënvizoj që janë inspektuar të gjitha shkollat publike dhe shkollat private kanë filluar të inspektohen dhe mbyllen sot. Puna që kemi bërë dje në Ministrinë e Arsimit, kemi bërë një plan zhvendosje. Pra, në rastin se hapet shkolla nesër, në të gjitha qarqet, ne kemi qysh tani planin e zhvendosjes të nxënësve që vijojnë mësimin në shkollat që nuk mund të hapen më njëherë. Transporti është, kemi bërë planin e transportimit të nxënësve dhe tani duhet të sigurohet. Dhe kemi organizuar me shumë kujdes gjithë shërbimin psikosocial, të cilve kemi dërguar edhe manualet të reja që janë përkthyer ndërkohë për mënyrën më të mirë se si adresohen shqetësimet e nxënësve dhe mësuesve në rast se kthehen në shkollë. Paralelisht me fakultetet e shkencave sociale që bëjnë edhe trajnimin e psikologëve, po bëhen edhe grupe më të mëdha të studentëve të nivelit master që do na vinë në ndihmë për zonat që nuk janë të mbuluara mirë me shërbimin psikosocial. Në përgjithësi, në vlerësimin e parë, unë nuk mendoj që në Durrës, për kundër masave që i kemi ndërmarrë dhe për kundër një plani shumë serioz që i kemi për të rifiluar mësimin, unë nuk mendoj që në qarkun Durrës është koha që të fillojmë qysh të hënën, dhe mendoj që Tirana dhe Lezhë, qarqet, ka nevoj për pak kohë që të bëjnë riparimet e nevojshme në mënyrë që të hapën shkolla dhe të rifilojmë mësimi. Propozimi im, kemi dy opsione realisht, është që të rifilojmë mësimi në të gjitha qarqet e pa afektuara, sepse kemi edhe nevojën, si që thate dhe ju, që të fillojmë procesin e normalizimit, duke lënë kohë për të gjithë nxënësit dhe mësuesit që të diskutojnë edhe me psikologë dhe me punonjë social dhe të bëjnë gjitha diskutimet e nevojshme para se të fillojmë mësimi, edhe ditët e para të mësimit. Pra të rifillojmë në të gjitha zonat e pa afektuara dhe të bëjmë një shtyrje të rifillimit të mësimit në zonat ku kemi shpallur gjendjen e jashtëzakonshme. Një opsion i dytë, më pak i preferuar nga ana jonë, është që të mos fillojmë mësimi vetëm në qarkun Durrës, ndërsa në qarqet Tiranë dhe Lezhë të mos fillojmë mësimi vetëm në shkollat e identifikuara me probleme, por unë mendoj që kjo do të na paraqiste pasaj një çakordim të punës në për këto qarqe. Ky është vlerësimi jonë për tani, unë mendoj që duhet si kabinet të marrim një vendim pasi që ta mbyllim këtë pjesën e parë të raportimeve.